Spostohemi të gjithë. Peka, edhe una. Avni, ti si dush. Respekt për nipin e nipit. Spostohu! Çka ka ndodhë, oficer? Mos t'ju ardhë për zi lejtnant Fetah. Jam në kërkim të Naim Paçaradës. Nuk ka qenë këtu, nuk e kemi pa. Nuk kam punë unë me gra. Burrat i pyta. Shuni bre ju që vallaj në Fetah nuk e di, nuk e kom pa se menjëherë t'kisha kallzu. As ty nuk të pyti kërkush kurgja hiç, çiko. Avni. O Fetah, unë sa erdha, veç me të rrejt. Mirdita, mos po të vyn Naim Konjufca, se Paçarada jam unë. Qetësi! Naim Paçarada ai që instalon. Instalon pije. Mua te artisti. Po, unë jam artisti. Qetësi, thash! A e keni pa ju? Jo, jo! Ti nuk u përgjegje. Çu vish pak shumë se kem shift. Mirë, atëherë unë po shkoj, do ta gjej siç bën. Se s'bën. Qetësi! Shpostohuni tash, shpostohuni. Avni, mirë u pafshim, faleminderit në bashkëpunime, respekt për nipin e nipit. Faleminderit Fetah, faleminderit edhe Fetah. Gëzona shumë që ju ke kthy policisë. Kosova ka nevojë për trima sikur ti. Faleminderit. Avni, u ktheva se ne s'po muj me thanë se jam në uniformë se politika është Rospi. Unë nuk e thash. Mirë u pafshim. O kokë more mos lypi ty se Paçarada tha. Rre more qit kafe ti mësë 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 më të merru me aparat pash zotin. Artista. Sheke artista. Ta driti shpullti edhe edhe sati në shpi ka me të eksplodu. E di, i, i, ish po për e ti se ka ke, ke bo ti diçka se sherr budall je. Ej, mos ke bo naj sen, o, labino t'zeza. Shpull ta nëse ta ta kfosk. Artist. Shiko. Veç lokal mos a bo ndonjë qeder, se për jashta bo çka dush. Po sen s'ku bo, o Tarzan, a merrni vesh ju, o vllazni, a merrni vesh, nit. Ty, ti ki me pa, ty ki me pa çka me të bo ma. E pse mu? Veç! E Orhan Zeza, kush e kon tash? Orhan djali jem, a se ke ndërmend mu qua?